Përshëndetje të nderuar miq të Shkëndija Channel. Jemi së bashku me pamje direkte nga stadiumi i qytetit në Tetov, ku do të ndjekim përballjen e Shkëndijës kundër ekipit të Tikveshit. Ndeshje kjo e cila zhvillohet në kuadër të xhirës së 23-të të ligës së parë futbollistike të Maqedonisë së Veriut. Vjen edhe fëshëllima e pare referi Stachevski. Ekipi Kuqezi në këtë ndeshje vjen me një formacion të përzier për dalim nga ndeshjet e kaluara. Kombinon me Gobën. Goba ka shqetësimin e Reshat Ramadanit. Harkim në zonën e rreptësisë së Shkëndijës. Nr. 24 Hristov Bilali tani. Krosim për Shalën me kronë gjatë të Shalën me kokë për Dorjevin. Dorjev 1-0. Lukço Dorjev me kokë gjen rrugën e jetës dhe në minutën e 21-të zhbllokohet sfida. Shkëndija ka lënë në avantazh me rezultatin 1-0. Lukço Dorjev. Hasani një miniaturë bukur e Hasanit me Bilalin. Shala tani vjen harkimi i Shalës, mirë po topi të vijohet tani kombinimet të difishta Bilalit me Hasani, përsëri Shalën e kraun e gjatë, vjen krosimi Dorje përsëri me kokë, vjen harkimi në zonë Dita, nuk e kapi si çdo me kokë, Dita me salon nga distanca, Manevski, ndërhyrja ishte nga mbrapa, ndërsa Shkëndija mund të organizoj kundërzbritje. Shala tani në zonë, Shala e kthe deri te Dorjev, shtylla Manevski. Është për të zhvilluar. Vjen edhe fërshëllima e fundit e arbitrit Stoichevski në pjesën e parë, kujtojmë që rezultati është 1-0. Dorjev mundësi harkimi, harkon brenda zonës, Guri atje e këtë në brapa deri të Bilali që godet nga distanca, mirë po topi shkon mbi travë. Në zonë nga kraju gjatë, Shala ka mundësi të harkoj, mirë po topi. Shala tani ka mundësi të vujdi shkon më tepër, Shala futet në zonë, kalon një litar, kryon hapsir, godet Shala me të mbajtër, mirë po topi shkon jashtë. Shënëtarët e të këveshit, Shala tani nga kraju gjatë, Hasani nga distanca, mirë po goditja ka qenë balore. Vjen krosimi, Guri me kokë, Dorjev ka mundësi të godas, Dorjev mirë po. Goditja e tij. Shala për Hasanin, Hasani kombinime të mira me Shalën, Shala futet në zonë, Shala e kthen topin për Dorjevin, Dorjev godet fytyshëm mirë po topi. Dita, Dorjev, Dorjev godet me të majtën e tij mirë po. Me Hasani ka kombinuar, Hasani e kthen prapë deri te Manevski, Manevski krosson në zonë, Shala godet në drejtim të Dorjevit, Dorjev niset përpara nga kroja e majtë, ka mundësi të futet në zonë, Dorjev devijohet këtë topë. Vjen harkimi brenda zonës së Shkëndijës me kokët, këtu ka kërcier lojtari me numër 21 Varelovski dhe ka barazuar rezultatin. Minuta 75 të ndeshjes në stadiumin e qytetit në Tetovë barazohet tani për të krosuar brenda zonës së rreptësisë. Mensalo krijon hapësirë, Mensalo godet me të majtën e tij mirë po top dhe Dita tani ka gabuar këtu. Niset Tikveshi në një kundërzbritje dhe topi fatmirësisht ka përfunduar i Cake në kraun e gjatë, vjen krosimi i Cakes dhe dime një, shënon Valmir Nafiu, Valmir Nafiu, dime një, rikthehet e përsia e Shkëndijës me Valmir Nafiu, i cili inkuadrohet në pjesën e ditë, Valmir Nafiu ka dërguar topin në rjetën e Tikveshit, Shkëndija 2, Tikveshi 1, Petrov Skopje 1-1. Dhe këtu përfundon sfida miq të nderuar, Shkëndija 2, Tikveshi 1. Avancon me golin e Lupçë Dorjevit në pjesën e parë, në pjesën e dytë e paktën topin në posedimin tonë, Tikveshi me një goditje në drejtim të fortës barazoi 1-1, sidoqoftë nëpërmjet Valmir Nafiut të rikthyer në përsinë dhe morën 3 pikët me këtë rezultatin 2-1. Miq të Shkëndija Channel këtu ndahemi për të rikthyer përsëri Dita në shtunë në ndeshjen e transferit kundër Skopjes.